Në Mali Shiv ka një tjetër problem me shtretrit e lumenjve. Edhe nëse komuna ka dëshirë të intervenoj, atje shpesher kjo gjej pa mundësuhët, pasi që pronaret e tokave nuk duan që të zgjerohet shtrati i lumit e të zvogluhen arat. Është ngushtimi i lumejve, ashtu në për shambull kemi kështu arat, lëhodhët, njerës të cilët nuk i kanë gjonat planifikume që një pjesë tja lonë, tja falin edhe lumit, lumit i cilë është pjesë kështu e natyres. Mirë po, ne në komunën tërën kemi posash dy herë vërshime. Shkoku i vërshimet në komunën tërën është rjedha lumit, shtrati lumit, është i ngushtuar. Morina tha se plani komunës ka qenë që të zgjerohet shtrati i lumit në përfshatra, sidomos në ato të cilat vërshohen më shpesh, si Bellanc, Banj e Mirush. Po 90% e lumit të quajtur lumi Mirusha nuk është të rregulluar. Kështu që i kemi ato synime, ne disa herë kemi pasur edhe për vizitë kryeministrin Isa Mustafa, i cili ka dhënë shumë premtime. Thuje dy herë ka qenë për vizitë në komunën tonë. Mirë po që dy vite asnjë hap nuk e ka marrë rreth drejtimit. Kështu që shpresojmë. Por qytetarët thonë se përveç tek banorët faj është te komuna, pasi që lumi Mirusha që kalon nëpër qendër të qytetit nuk po mirëmbahet fare. Bojnë shumë qaj me këtë uj, qaj po se akon, edhe për pasull, i për të në mo me lëmi, ta sa së në përlojmë tjesë, asë kështë gjatë gjonë, së në përqojmë në ikë. A mirë bëhet rika, e këshyri një shtatë komunës, a i ringoti? Jo, ola. Ta së përmëni që në kështë për halosë e këtë ikë, për se që këtë përdojshdo. Qështë të atje, plët, të rika. Së po mirë bëhet në shumë pak qytetit Kosovës. Pas të tija së është nivel fore. Sonë nuk punaj këtu, jim jashtë, po nuk e shën regull.